Një burr dhe një grua përjetojnë një marrëdhënie të fuqishme, por të fshehtë. Ai është i huaj, i martuar, por tepër i vështirë për t'u kapur në çdo moment. Lajmërohen së bashku me një telefonat. Pasion i thjeshtë quhet romani i Annie Ernaux, shkrimtares franceze nobeliste së vitit 2022, të cilën unë zgjodha ndër shumë tituj të tjerë që Arlinda më propozoi për ta diskutuar së bashku. Por pse unë zgjodha këtë, Arlinda? Ke një mendim? Shikon, base e para një herë është që është ky është libri i parë me cilin Annie Ernaux erdhi në Shqip. E dyta sepse në fakt kanë shumë gra e gjejn veten në këtë libër për të paktën një herë në jetë, sepse Annie Ernaux në fakt siç e dim, shquhet për guximin e saj, për të sjell prak në kujtesën e saj, po edhe nëpërmes librave, shumë ngjarje që asaj ka ndodhur e që çdo gruaje mund të ndodhin. Ndoshta ky është një libër përfaqësues, do thoja. Në fakt, Annie Ernaux është një shkrimtare franceze, ka qenë mësuese letërsie, një shkrimtare franceze letërsisë moderne. Ajo nuk të duket e thellë kur e lexon, por përfaqëson një filozofi dhe temi që shkon në gjenezë të njerëzit. Mbron poligamin, mbron të drejtat e grave deri në fund, ka qenë një feministe e thekur dikur. Të duket i thjeshtë libri, por nuk është deri në fund ashtu. Përmes letërsisë së Annie Ernaux, them në përgjithësi sepse çdo libër i saj, le të themi, ka momente të caktuara në jetën e një njeriu dhe si thua, nuk ka të bëjë thjesht me jetën e Annie Ernaux, por me jetën e një brezi, pra na sjell historinë, na sjell mënyrën se si ne përballemi me ndjenjat, për shkak të pasioni thjesht, ajo tregon se si një grua e përfshirë brenda këtij pasioni, humbet mendjen. Domethënë, duket sikur ajo, sikur mendja në këto momente nuk është më mendje, por është lidhur vetëm me pasionin që ajo është duke jetuar, me seksin në fakt dhe për cilin flet pa pikën e problemit. Edhe që tregon që haron dhe gjëra shumë thelbësore mbase të jetës, por në atë moment që i përfshirë në këtë pasion, çdo gjë, çdo moment i jetës tënde është i lidhur me një telefonat, me një, sepse është shumë e bukur edhe momenti se si tregon kur ajo është duke pritur përpara telefonit që të marri telefonatën nga ky njeriu që në fund të ditës njeriu mbasi e kalon, pra mbasi e kalon këtë pasion, thotë, po ajo vleu vall? Dakord me këto argumenta të tua, sigurisht e i pranoj. Por ke një argument tjetër apo një mendim tjetër pse ajo e mori Nobelin? Veç të tjerash. Shiko, unë mendoj në fakt që Annie Ernaux është një nga shkrimtarët më të mira të kohës sonë dhe këtë e kam thënë edhe para se të merrte Nobelin, sepse ndjen që ajo ka brenda vetes, ka një shkëlqim, një ndriçim, ka diçka ndryshe. Pra, nuk është puna se ajo na flet për jetën e vet, se në fund ditës jetë të tilla ajo, thash, e përfaqëson shumë femra. Por na sjell momente të caktuara të kujtesës që kanë bërë epok. Na sjell një proces rritje që është shumë i rëndësishëm tek njeriu dhe ka kalon çdo kush, në momente caktuara si adoleshenca, rritja, të bërit femër, përballja me dhunën. Pse ka vlerë letërsia Annie Ernaux sot në një kohë ku të gjithë jemi të prirur për të treguar më të mirën tonë për Instagram, në për Facebook. Ajo thotë që jo, unë kam ardhur nga një familje shumë e thjeshtë, shumë e rëndomt, kam vuajtur shumë dhe i ka rezistuar shumë mirë kohës. Kjo është ajo gjëja që e bën një autor, po themi, të pavdekshëm. Kështu që pas disa dekadash që nuk kemi lexuar, le të themi, letërsi kaq shkëlqyshme, sidomos franceze, Simone de Beauvoir etj. Po gjejmë sa emrat mirë më duket, a? Po patjetër, më sa duket është me cikle. Mirë, faleminderit Arlinda për këtë shkrimtare shumë të mirë e libra të tjerë që do të sjellësh sërish në panajër. Faleminderit, Monika.